Ju përshëndes miq të emisionit Sport Mania dhe televizionit Shenja, mirë se vini në një tjetër edicion të kësaj përmbledhje javore në sportin vendor me futbollin në krye të detyrës. Natyrisht janë zhvilluar ndeshjet e xhiros 29 në fundjavë dhe përfundimisht ka marrë fund edhe matematikisht gara për titullin e kampionit. Në fakt konfirmohet si më e mira vendit Shkëndija e Tetovës që me fitoren e djeshme ndaj Borecit 3-1 edhe matematikisht ka bërë të pamundur që në 4 xhirot e fundit të shpresojnë në një farë mënyrë skuadra e Shkupit që ishte edhe konkurrenti vetëm për kreun për të bërë ndoshta ndonjë befasi. Shkëndija fiton titullin, lufta për mbijetesë dhe për Europë posaçërisht pas asaj fitore të djeshme të Struga Trimlumit në fushë të Maqedonia Gjorgji Petrovit është bërë shumë e zjarrt dhe shumë interesante. Lart poshtë kjo do të jetë tema e bisedës sonte në Sport Mania, na ka nderuar me prezencën e tij tashmë trajneri kampion i me Shkëndijën e Tetovës nga Tirana vjen Ernest Gjoka. Me mbrëmje profesor Mirselet. Faleminderit për ftesën, më shkënaqësi që ti me ju. Më në fund të të kem në emision. Pritëm të kemi një sebep, një arsye të mirë. Pastaj ju ka Tetova kështu doni që marrim punë atje pastaj dalim. Mos flasim kot, ha? Kështu që normal. Më ka bërë përshtypje e ke përsëritur disa herë dje, jo vetëm në deklarata pas ndeshjes, por edhe në emisione të tjera që e tham atë që bëm. Dhe natyrisht edhe kjo ardhja jote këtu ka një sebep. Po, sigurisht, sepse në fundit ne kishim marrë përsipër me bë me tarim një mision ke Shkëndija, sepse dihet që ke Shkëndija duhet të shkosh si trajner për të bërë maksimumi për dalë kampion. Kështu që ne thamë atë që do bëjmë dhe e bëmë atë që thamë. Kështu që kjo është lumturi më e madhe dhe kjo është merit edhe suksesi të gjithëve që arritëm të bëjmë atë që thamë. Qartë. Na nderon gjithmonë me prezencën e tij, gjithmonë i gatshëm për të debatuar, për të folur, gjithnjë edhe për të kritikuar në raste mbase ka edhe më shpesh gjëra të tilla. Ertan Demir, mi mbrëmë Ertan. Mi mbrëmë. Ju falenderoj për ftesë. Të falenderoj që ke pranuar të jesh sonte me profesor Nestin. U mbyll gara për titull, e ke provuar edhe njërën edhe fanellën tjetër të dy konkurrentëve. Mendosh që në fund realisht e mori skuadra që meritoi? Padyshim. Edhe pa filluar kampionati, dihej se Shkëndija është një apo disa hapa para tjerave në çdo aspekt dhe me plot merit edhe shumë herët e konfirmuam titullin kampion. Profesor, ke pushuar pak si është ndjenja sot, sepse dje emocione pas ndeshjes, kishte fest, më pas sigurisht gjithmonë po them të kombinuara gjërat me këta masat Covid që duhet përshtatemi, nuk është se po unë mendoj që në botën tonë sportit, është i botë kaq e vrushme sa që shumë shpejt harrohet ajo që ke bërë dje, edhe mendohet që do bëjmë nesër. Kështu që s'kemi as kohë për të qetësuar, s'kemi as kohë për të rehabilituar, sepse po do mendojmë ndeshjet e ardhshme që duhet kemi shumë seriozitet në punë, të vazhdojmë të marrim të ritëm, vazhdojmë të mendojmë për Europën tashmë, të bindim skuadrën që potenciali që kemi mund të arrim të shkojmë diku edhe kopa dhe më larg, ajo që është misioni numër 2 tashmë. Kështu që ke bota jonë është gëzimi është brenda 24 orëve. Mos 24 orëve harohet çka ke bota dje dhe do shikojmë çka do bëjmë nesër. Kjo është ideja. Nëse dje je shpall kampion ti sot, ke kryer tamponin, ke kaluar rikuperimin dhe mendon për ndeshjen e mërkurës. Po patjetër, patjetër sepse kështu është kjo punë që kemi. Nuk është një punë që të bën një punë sot dhe një pauzë gjatë dhe pastaj fillon rikarikon bateritë për një punë tjetër. Ne duhet të jemi gjithkohë të vëmendshëm. Të vëmendshëm sepse në punën tonë si dështimi, si suksesi është i vije holle padukshme që aty na nda. Jeri është suksesshëm, jeri i dështuar etj etj. Pastaj jeri të duan njerëzit, jeri të duan njerëzit, prandaj duhet të jesh gjithkohë i vëmendshëm që të jesh gjithkohë i gatshëm për sfidën e radhës. O shpraze emocionalisht, realisht, sepse nuk është se ka qenë lehtë edhe për ty të durosh gjithat erdhe realisht në një pozicion, në një situatë të komplikuar të Shkëndija. Ertani ka parasysh sa është e vështirë të futesh kur gjërat nuk shkojnë si duhet. Pastaj të trashëgosh apo të zëvendësosh një legjendë siç është Qati Posmani. Absolutisht. Vjen pandemia, nuk është një gjë që dikush mund të thotë që ka përvojë me këtë. Ardhja ime këtu ishte sepse ishte një cikël që u mbyll. Nga një trajner i suksesshëm siç është Qati Posmani, që për mua është gati trajneri më i mirë të Maqedonisë, për mendimin tim. Edhe ishte një cikël që u mbyll si Shkëndi, 2 vjet kampion, një rrugë shumë e mirë deri në play-off të Europa Ligës, po një cikël që vinte gati 5-6 vjet. Që erdhi një Shkëndi në rritje. Do kishte një përfundim një ditë. Absolutisht që do ishte një fund cikli. Unë prandaj erdha, se po të ishin gjërat në vazhdim, okay, nuk të isha unë, do ishte prapë Qati, ose ndoshta do ishte dikush tjetër. Por që ardhja kursisë së re, ardhja ndryshimit objektivave,
ulja e buxhetit, ndryshimi i gjërave, ishte një moment shumë i vështirë, një moment që kam ardhur në tetor 2019. Unë kam qenë skuadrën në atë moment, mos gaboj 3 pinga vendi fundit. Ju punë në vendin e 8 në mos gaboj. Po, i ka qenë thjesht 3 pinga vendi fundit, që për Shkëndijën është një diçka shumë e rëndë. Unë munduam të ringrim skuadrën, sidomos psikologjikisht, për njerëz vërtet si kishte brenda. Kishte lojtar, kishte emra, kishte shumë gjëra të mira pozitive, por ishte një moment delikat, ardhe kryesisë së re, objektivi i pronarit që kishte ardhur në një ndryshim ndryshe. Edhe ishte një përpjekje shumë e madhe, por deri diku shkoi okay, pastaj erdhi pandemia që çdo gjë u mbyll. U mbyll dhe ne ngelëm nga vendi dytë atë në atë javë të fundit kemi kaluar në vend tretë. Ne kishte ndeshje me Robotnichkin. Po që u bën brenda dhe nga kjo u bë një farë rrëmuje shumë e madhe dhe gjithë kjo pasoi edhe tifozat me drejt, sepse duke pas parasysh figurën e Qatibit, 2 vjet kampion, Shkëndija Europiane, që edhe në Shqipëri e thonim Shkëndija Europiane 16-17, ku ishte cilësia goxha, buxheti goxha, gjithçka perfekte. Edhe në këtë moment u mbyll pandemia, Vardari ishte gjithë vitin që ishte në vend parë. Ishte ndoshta ne e lam edhe 39 pika, kanë qenë rreth 13 ndeshje pa mbaruar, e lam gjysmëfinalet të Kupës së Republikës që ishim ne. Kështu që gjithë këto ndoshta erdhin si negativitet dhe gjithë ku ti shprehen trajneri 3 që erdhën, sepse normalisht e pika më e dobët për momentin, sepse ndoshta këto që erdhën kryesi sa erdhën dhe mora një gjë që pa qenë për mua, e mora përsipër unë një gabim që ndoshta s'ishte edhe imi. Pastaj në ardhin e korrigut që fillon fazën preparatore, ne kemi ndryshuar akoma shumë ekip. Kemi sjell lojtar 3, ky ekip është nga Shkëndija Europiane që ju mani mend, janë vetëm 4 lojtar boshti kryesor. Siç është Besar Ibrahimi, Egzon Betullaj, Armand Alimi dhe Zaolli. Kurse gjithë pjesa tjetër është freskuar, është rinovuar dhe nëse dikush mund thotë që në një ekip 3 mund të arrish ta bësh objektivin me sus të prier, mendoj që jo bota sportit, nuk mund të thotë ato. Mund ta thotë tifoz që është normal. Të paktën bota që studion futbollin thotë që duhen të paktën rreth 2 vjet që një skuadër ndryshe të fillojë të marrë një filozofi ndryshe për të arritur suksesin. Siç u desh Shkëndijës Europiane 4 vjet për targë 2016-17 për të filluar. Në fakt, dhe ne arritëm të ndryshojmë të mentalitet, arritëm që në fillim, që në Kupat e Evropës e dhamë shenjën. Që ishte shumë herë dhe për hir të vërtetë ne si staf kishim shumë problem, sepse ishin lojtar të ri që kishin ardhur mentaliteti ndryshe, si do përshtatemi, si do bëhemi, do duhet të fillojmë bindim skuadrën. Gjithë kjo në kohë pandemi. Gjithë kjo në kohë pandemi dhe ndryshimi ishte shumë i shpejtë në korrik që ishte korriku, në kush do fillonim Kupat e Evropës, filloi kampionati, ndeshja e parë me Shkupin që konkurrent 2-2 brenda, ishim nga 2-0 kthyem ndeshjen. Dhe u desh një punë shumë e madhe ndërkohë që edhe njerëzit nuk kishin durim. Dhe jo si jemi këtu, si jemi atje, gjoka out, gjoka brenda, gjoka jashtë, etj. Ishte një gjithë histori që i kuptoj. I kuptoj sepse kishin gjithmonë parasysh e Shkëndijës 2 vjet kampion. Por durimi është ajo që në sport është në mënyrë absolute, që duhet dhe duhet pritet. Ne e dham, kalum turën e parë, kalum turën e dytë, fatkeqësisht në ramë Tottenhamin, fatkeqësisht nga ana fatkeqësisht nga ana e ritmit që kishim marrë, se ndoshta mund të ishte një ekip jo të atij nivelit, por mund kishim qenë në playoff të ishte Tottenham. Edhe ngecëm në turin e tretë, por ndërkohë fillon gradualisht dhe në kampionat, shumë shpejt kemi kapë vendin e parë dhe gati për 8-9 muaj kemi qenë në vend parë. Dhe nuk është rastisht kjo punë. Dhe unë mendoj që ky grup që kemi bë, i kemi marr frutet shumë më shpejt se ç'duhet. Dhe them që kemi sot një ekip të ri, një projekt të ri, një buxhet ndryshe, që duhet ta theksojmë, se kjo pandemi ka bërë shumë ndryshime në gjithë botën. Edhe ky buxhet që kemi ne sot është gati sa më pak se 50% e buxhetit 2016-2017, dhe nuk është shaka këtu, sepse sa më shumë buxhet ke, aq më shumë cilësi ke. Edhe gjitha këto ne duhet arrim të kuptojmë dhe të pranojmë. Por shqyrë që puna e vazhdueshme dhe mbi gjitha grupi që solid, por edhe djemë të kryesisë kanë qenë shumë serioz dhe shumë konkret dhe shumë fair edhe me net stafit, por edhe me futbolistët. Kështu që erdhëm deri këtu ku sot jemi shpall kampion 4 javë para. Tashmë ne duhet jemi të kujdesshëm që këtë grup që kemi ta motivojmë, mos bëjmë gabimet që janë bënë ndoshta më parë, u ka dalë Shkëndija kampioni, ja largu 3-4 lojtarë më të mirë, për të ardhur 3-4 të tjerë. Jo, këtu nuk funksionon kështu, të paktën teorikisht në futboll është gabim fatal ana taktike dhe unë ja kam shpjeguar kryesisht se unë kam një ekip. Kemi investuar me këtë ekip, kaj sa kemi mundësin, ta përpiqemi të shkojmë sot të shkojmë në Europë. Sepse është shumë kollaj që tashit ta kapi euforia dhe themi dum,
5 Besar Ibrahim, 5 Egzon, 5 Armand, 5 Kudion, por ato 5 për 3 javë qershora do janë gatshëm për ndeshjet e Champions League-s? Nuk futur brenda grupit. Kjo është absurditet. Qartë. Kështu që un kam te ekip që kemi një vit që punojm, jam i kënaq, besoj gjithë jemi të kënaq. Skuadra nga i gushti që ka fillu kampionatin deri më sot ka bërë vetëm rritje. Dhe kjo është pozitive sepse këtu shihen sepse ne matemi, nuk matemi, bëmi ndeshje shumë të bukur sot spektakël si Barcelona, apo nëse bëmi ndeshje shumë të shëmtut, ku diun si i këtë ekip. Jo. Skuadra e futbollit matet me statistika. Si ka ardhur në gusht dhe si ka statistika deri tash në prill. Kështu që ne themi që këto statistikat janë pozitive, që ky grup ka dhënë shenja pozitive dhe ne këtë grup duhet ta investojmë sepse këto janë lojtarë që ne kemi marrë për një projekt 2 vjeçar. Kështu që këto duhet të vazhdojnë dhe të ecim më parë. Kjo është ajo që unë mendoj. Ka dhe punë për të bërë Ertan. Si e shef je njohës i mirë gjithë rrethanave dhe thjesht edhe ti po jeton paralel me ne këtë punën e pandemisë. Sa është e vështirë për të bërë gjithë to që thotë profesor Nesti dhe i shtojmë pandemin, nuk e ke provuar si futbolist, por të paktën je prind, je një njëri që... Puna që trajnerit është punë më e vështirë për momentin futbol. Unë dalësh 3 herë kampion, vitin e 4, 2-3 ndeshje, të gjithë i vërsulin trajnerit. Ajo është liqë, nuk mund të i marrin të i largojnë 20 lojtarë. Profesori tani më ka një vit e gjysmë këtu, e ka mësuar edhe mentalitetin e Tetovës që është kryesorë. Tetov, nëse fiton 4-0, u dash të jetë 5-0 se nuk ishte ajo që ushte. Çika tani se ti je para shumë e njeh Shqipërinë me mentalitetin e Vlorës. Po. Është para shumë e njeh. Po fitove 4-0, s'ke bëj gjë se ishte i kundërshtari i domos. Po fitove 1-0. Turp ju nisën fitut 4-0, kjo është i problem që Tetova edhe prej minutës parë ata duan që të sulmosh, thjesht e porta e kundërshtarit. Po nuk e bora ashtu, ti je, po nuk je ajo që duhet të jesh. S'është tamam. Duhet diçka më e mirë. Tani kur t'ja shtojmë edhe pandeminë, unë nuk e kuptova vitin e kaluar që ndaloi kampionati, që është një absurditet. Një mungesë edhe për ju, edhe për klubin, edhe për lojtarët. Besoj që edhe vitin e kaluar do të merrni titullin pa problem. Me atë ngritje, me atë hap që filluan, konkurrentët do ishin dhe tani do ish edhe një titull në karrierën e secilit. Numrat, nëse i krahason vitit kaluar edhe numrat tani të infektuarve, vdekjeve janë larg. Dallimi është rreth në faktin që tashmë i adaptuar, tash edhe po ndal, po do mendohet në fillim na thonin ato. Ndërkohë vitin e kaluar nuk është ishte stresi shumë i madh edhe në fillim ato na thonin ju. Jo, nuk është ndal, u ndal edhe në Holand, u ndal edhe në vende. Ishte diçka. Po kampionatet më të forta vazhduan. Gjetën mënyrën dhe e vazhduan. Unë po të flasë lojtarëve ju erdhi shumë. Por ne jemi në Gjermani. Ni pauzë shumë e gjatë ju erdhi lojtarë. Shumë e keq ishte, jashtëzakonshëm. Ne kemi ndalë në mars edhe kemi filluar shërbimin me 5 korrik. Ti llogaritës pauzën ose secili ta kish pas një lëndim më të vështirë në Kputin. Gjendja për faza përgatitore sikur po të kthehen gjithë lojtarët nga lëndimi. Atë mars ishte shumë e frikshme për hir të vërtetës. Falërtan. Jo, s'ka problem. Kemi pas një presion si staf shumë të madh në vetvete, sepse si do ndërtojmë fazën përgatitore. Sepse ishte një kohë. Për herë të parë po përballeshim me një situatë. Ishte diçka që e re. Domethënë e re një dhe nga ana shkencore shumë e frikshme dy, sepse e para që ne filluam shërbimet duke i punuar shërbimet online, që ishte diçka që domethënë thjesht ishte një stimul alfabetin ti. Një stimul që bëj këtë, bëj atë, po dhe edhe kjo ishte më shumë po gënjeni veten se sa po bënim shërbimet. Dhe pastaj ulëm dhe për lidhje të vërtetës kemi hej shumë stres për ta ndërtuar shërbimet dhe kemi bërë për hir të vërtetë me Tinin, kemi ndërtuar gati 3 plane pune. Do e fillojmë këtu, sepse ishte e frikshme se si do ta përballoj organizmi, sepse në kohën e pandemisë u prish komplet bioritmi. Njerëzit flenin 2 natës, në 5 mjesit, u çonin 4, mjesin e anin darkën e anin mëngjes, u prish totalisht rendi. Edhe kemi pas një stres shumë të madh se si do ta ndërtojmë këtë skuadër, është nga korriku për të filluar edhe garat, edhe kampionatin dhe garat në Europë. Por shuqyr zotit që e kaluam me sukses dhe ka qenë e jashtëzakonshme, por realisht pandemia se as lëndim as gjëra kanë shkuar gjëra. Po kjo është një gjë shumë e mirë, kjo tregon edhe punë mirë të përgatitjes atletik, që për mua është nga më të mirat me sa njoful. Dhe por mos haroj që për Metin Dalip. Mos haroj që pandemia vazhdon dhe të jetë stres për ne. Ne sot bëm testet në orën 12:30, ku para 3 ditësh i bëm dhe nuk e dim përgjigjen që do ta vi nesër. Nëse mund të vi përgjigje që janë pozitiv 4 lojtar. Si mund ta zgjidhim këtë? Është absurde. Pastaj premte do bëjmë prap testet që të lëmë shtunën. Nuk e arrit ta kuptoj, është një
Edhe ky stres ne na ka ndjek gjatë gjithë kohës. Nuk ka për të harruar momentin e parë që kemi bërë testet që të iknim në Azerbajxhan. Kur na erdhi përgjigjja Armand Alimi, një nga lojtarët më të mirë skuadrës, pozitiv. Nuk do të thotë, nuk do të thotë. Au, atë marsh. Domethënë frikë në çdo moment. Dhe kjo ndikon edhe në performancë në fushë njerëzve, sepse si janë të qesë. Ti mendon sumgaj, ti mendon do dal pozitiv apo jo, do shtoj apo jo. Sepse, ore, sporti është nuk është vetëm se ç'a vrapon fushë. Sporti është gjithkohës një gjendje shpirtërore, është gjendje psikologjike. Nëse ti je i qetë, je i qartë, je i lumtur me punën që bën, je produkt më të madh në fushë. Kur ti je ngarkuar psikologjikisht, që u bubu këtu, u bubu aty, ju lutem mos shkoni ke xhaja, ju lutem mos shkoni ke shoku, ju lutem rrini në shtëpi, izolohuni, ç'a ndodh. Nëse kemi stërvitje, pastaj se do ikim për udhëtim në Azerbajxhan, pastaj do ikim në Rumani, atë mashme, një pasiguri totale. Po shqyr, inshallah qoftë me kaq, edhe të ndryshojmë sepse unë në fund nuk do ta jap dorën Acertanit, nëse më tregon testin. Unë dola negativ para 3 ditësh, tash me rregull treshi i bi që të jem prap negativ. me titullin tani pozitiv. Mirë, shkojmë të shohim sepse e bukura ka ndodhur djemtë të tof gjithaj sezoni luajtur për të mbyllur dhe për të rumbullaksuar në mënyrën më të mirë të mundshme, mbas edhe Boreci dje zbukuroi atë pritjes se të gjithë prisnin Shkëndija fiton dhe fiton matematikisht titullin e kampionit, por Boreci u tregua një arë fort, të them në pjesën e parë, avansoi megjithëse dominimi ishte në anën e Shkëndijës, 10 rivënje nga këndi vetëm në pjesën e parë, por natyrisht gjërat u zbukuruan kur nga minuta 62 deri në 69 shpërthen Shkëndija me 3 gola dhe këtu festa edhe kishte fituar legitimitet. Shkëndija e Tetovës tashmë zyrtarisht është kampione për këtë sezon në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë së Veriut, pasi këtë fundjavë konfirmoi duke triumfuar për ball Borecit me rezultatin 3-1 në ndeshjen e vlefshme për xhiron e 29 në kampionat. Tetovarët siguruan kështu matematikisht titullin e këtij sezoni, duke mbajtur diferencën me 13 pikë nga vendi i dytë Shkupi, kur kanë mbetur edhe 4 xhiro për të luajtur deri në fund. Për triumfin e skuadrës së Ernest Gjokës ndaj Borecit, menduan Murati, Ibrahimi dhe Hebaj, ndërsa në pjesën e parë, Talakov realizoi për Borecin. Për Shkëndijen, ky është titulli i katërt në historitë të tyre. Po sigurisht është kënaqësi e veçantë dhe është lumturi e veçantë sepse puna jon e trajnerit e skuadrës së futbollistëve është kur del kampion. Ne kemi punë që gjithë vitin duhet jemi në presionin, në stresin e rezultateve, që në fund të arrijmë edhe të përmbyllim me trofe. Kështu që jam i lumtur për veten time, për stafin tim, sepse që në kryetherës thamë atë që do bëjmë dhe bëjmë atë që thamë. Edhe kjo është lumturia më e madhe. Kështu që tashmë na ngelen edhe 4 javë tjera që të jemi korrekt me kampionatin, me veten tonë, për të vënë ato bazat që na duhen për nesër. Festa me ballistët nuk mungoi në ndeshjen e fundit ndaj Borecit, me tifozët kuqezit që ishin organizuar jashtë stadiumit për të festuar së bashku titullin, pasi gjatë gjithë sezonit kanë munguar në stadium për shkak të pandemisë me COVID-19. Provo, derisa po i shef pamjet, po e shion edhe një herë, sepse dje nuk besoj që e ke shijuar, tamam tulesh, shikosh, dje gjithçka ndodhi. Shiko, për njës vërtetës, du të them gjithçka për këto dje të tifozat e Shkëndijës që janë tonët, që balistët. Kanë qenë nga të vetëmi të tifozat që gjithë vidin në kanarë, ti e di shumë mirë, në kanarë ditë me shi, ditë me borë, ditë me djelë, kanarë së vite në kanë motivu, nuk në kalon kur vetëm. Edhe personalisht mendoj që kemi i farë detyrimi moral për këto për të bërë maksimumin. Kështu që për mua ishte një kënaqësi, për futbollistët tani ishte një kënaqësi që kemi njerëz që na ndikojnë pozitivisht këne, që e duan Shkëndijën sepse është Shkëndija, është një shtëpi e madhe, është një emër i madh, që nuk është unë ta kam prek edhe herë tjetër që ju kujtoni se keni Shkëndijën ju vetëm Tetov. Shkëndijën e duan shumë Shqipëri, Kosovë, jo, është reale kjo që them. Edhe po ta shikosh dhe gjithë mediat në Shqipëri kanë bërë një hënë të jashtëzakonshme, sikur Shkëndija ka fituar Champions League-n, jo sikur ka fituar kampionatin lokal. E kupton? Duhet të tregoj se sa e dun.
Por këto djem e kanë vështet shumë. Edhe në momentet më të vështira tona dhe kur shumë njerëz me emër, pa emër, portale me emër, pa emër i kanë godit shkëndin, këto kanë qenë gjithmonë pronësh. Edhe këto e meritojnë të jenë tifozat tanë dhe atë që çuna gjithë dhurum, bluzat e tyre, është shumë pak për ato. Sepse nuk kam vërtetaru ka qenë momente ndihmor ku bor ishte, ftohtë ishte, këto na kanë ardhur gjithë stërvitje, edhe rinë aty për ta motivu. Edhe kjo është gjë shumë e madhe në këtë periudhë dhe në këtë kohë. Kështu që nuk e di, unë me këtyre i kemi bosh, këtyre djemve i kemi bosh. Profesor, kjo fest që ndoshta nuk janë shumë, derisa e shohim, por janë shumë për pandemi, kishë një moment pas golit të dytë të Ibrahimit, dhe më pas erdi edhe ai gol i Hebajt. Në fakt, Hebajt duhet të konfirmon të golin, se shëroj një herë, po, që se ja zgjati, në fakt, ja shtiu gëzimin arbitri. Ja këtë duhet të përgjëtë. Kjo është një nga pjesët e kënaqësisë të punës tonë, që ne kur arrim, japim maksimumin, për shkak punojmë, sakrifikojmë. Sepse jo gjithmonë, kur merr përsipër një mision, patjetër duhet ta mbarosh me sukses. Ndonjëherë ka janë shumë faktorë që edhe nuk arrihet dot. Por kur arrihet dhe mbarohet me sukses, masi punët shumë të mëdha, masi stresi shumë të madh, masi shumë denigrimesh nga shumë gjëra, edhe pa shkak. Këtu, edhe pa shkak. Këtu duhet të të prek, më falë që ndërpres. Si ndjehesh ti në çoka në këto momente? Më duhet tani të më thuash sepse ja. Çka ishte? Ma kombino këtë ndjenjë dhe atë në momentin më të vështirë kur kampionati ishte ndërprer. Kjo për mua është një reagim pozitiv i njerëzve që na kanë dalë gjithkohës. Nuk kanë dalë gjokun, kanë dalë, domethënë, duke bërtit për gjokun, këto duhet shkëndim. Shkëndija duhet. Gjoka, fatoni, x, y janë sot se nesër. Po kur jemi aty ke shkëndija, ne duhet t'japim maksimumin. Dhe kur njerëzit e kuptojnë që ne japim maksimumin, atëherë duan gjokun bashkë me shkëndijen, sepse shkëndija është Shkëndija është aset për ju, edhe për ne. Është aset kontar, nuk është klub. Është klub flamur. Kupte. Dhe ti bie është ndesh gjokës, lojtarve, kryesisë, nuk i bie këtyre në personave, sepse nuk është çështje individi. Është shumë e madhe Shkëndija. Ka diçka shumë për ju dhe për ne, se sa një klub, për shembull, po të godasësh Partizanin Tiranë apo Tiranën Tiranë, tifozi. Është tjetër çështje. Dhe këtu kur ti do të destabilizosh trajnerin, lojtarin, kryesin, ti destabilizosh shtëpinë. Që shtëpia është kuqezi. S'është personale kjo. Është kuqezi. Dhe këtu duhet të jesh, këtu ka një qëllim për mendimin tim. Shkëndija o duhet, s'ka rrugë mesme. As tjetër. Opsion tretë s'ka. Ertan, kjo që thotë me punën e shkëndijës, profi që e bën këtë ju mendoni, është pak e ngjashme si kjo puna e ndjenjes që jemi jashtë kombëtarës shqiptare, kur bëjmë tifo, kur themi është edhe jona. Mbase ju mos them jeni të ngopur, por nuk ju ka munguar kur ajo që e ndjen një shqiptar i Maqedonisë, qoftë edhe i Luginës apo i Malit Zi. Shikoj, unë prej fillimit karrierës e kam potencuar që ëndra ime ka qenë të luaj për kombëtarën e Shqipërisë. Edhe isha shumë afër 2008-ën kur ishte Oto Baric indjeri dhe filluan kontaktet, por pastaj erdhi ai debakli kundër romanismit, gabosha 1-6 apo si ndodhi edhe ndruan atë. Edhe unë çdo herë, çdo shqiptar nga këtu edhe nga Kosova e ka ëndra që luajnë për kombëtarën e Shqipërisë. Tani pse u bën dy kombëtare, tre, atë jo. Janë përfaqësuese. Përfaqësuese. Kombëtari është një. Dihet një është kombëtari, edhe ajo është Shqipëria. Qartë, qartë. Ke parë tifozët e Shkëndijës duke festuar? A deshat i thon profesorit. Këta ballistët janë fajtori kryesor që ekologu e ka marrë Shkëndijë. Të e fajtor pozitiv. në sens, dhe. Po, atëherë, 2013. Ma ka shpjegu Zoti Lazim të qështë. Atëherë ishte Shkëndija. Ma ka shpjegu Zoti Lazim që ka thonë si hymne. Ne. Po. Dhe qëfar bën këto tifoza që na detyru ne këta, moralisht këta marim. Këta ikën deri në Gjermani, mos gabosha edhe e bindën. Ishte papar ajo iniciativ. Insistimi. U bo një fushat. Nëse ta shtemi pandemia, po që aty e këto challenge që bëjnë në bërë. Ekolog thoi po, a, mos gabosh, ekolog thoi po, gjitha ndej, do shifje edhe Lirik Cana lonte me Lacion, dhe del me bluzën të shënuar ekolog thoi po, pastaj bota Gjordan Shaqiri, lëtare. Profesorit tani edin edhe Shqipërinë edhe Maqedoninë, sa është i rëndësishëm stabiliteti financiar të një skuadër? Është baza, është themeli.
Pa atë nuk bën dot asgjë. Edhe si trajner, po edhe si lojtar. Ti tani nuk e ke atë problem me data 1 e ke pagën apo se ke pagën. Siç kemi ne në Shqipëri. Ne ti e di shumë mirë se ke vujtë. Shqipëria atë aspekt ka ngjitur shumë. Maqedoni shumë pak u ka përmirësu, por përsëri ka shumë probleme. Po sigurisht. Çdo muaj, çdo. Unë mendoj që në gjithë Ballkanin kanë këtë problem, përveç ekologëve dhe 2-3 ekipet të reja të mbarë në Ballkan, të tjera. Pozitivisht më ka befasu futbolli i Kosovës. Çfarë? Janë shumë më të rregullt me pagat. Edhe në kohë pandemie shumë skuadra, po them. Shikoj, ne nuk rivalizojmë dot Shqipërinë në infrastrukturë. Infrastrukturë me bukurinë që bën ndeshjet qoftë edhe me drita, me programet sportive, qoftë në sasi, qoftë në cilësi, media, po. Niveli i medjave dhe i televizionit, qoftë në cilësi e ke gabim. Cilësi nuk është se është aq e vërtet, për mendimin tim. Cilësi futbolistike, apo cilësi infrastrukture? Isha duke folë për cilësi mediale. A, është e vërtet, kurse cilësi profesionale, unë mendoj që edhe këtu ka shumë. Dhe, qartë. Unë për vetë shofë, tani e kisha marrë rolin tënd, e kisha pyetur profesorin krahasimin futbollit. E kam thënë, e kam thënë edhe po ta them prapë. Unë e kam pas përshtypjen edhe kam bindjen. Futbollistët që vijnë nga Maqedonia taktikisht janë edhe aspektin profesional janë më para se futbollistët edhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Jemi më të përpikt. Shiko, unë mendoj që... Nështë ta ka të bëjo ndikimi shkollës së ishë Jugoslavisë, që i përmbajë këtë në. Unë mendoj që nga ana cilësisë individuale lojtarët kanë shumë. Pastaj nga ana taktike është i çështje për të zhvilluar shumë e gjerë, themu. Por, jo rastësisht, gjithë lojtarët shqiptarët, edhe ti këtu, futë edhe ty në këtë pjesë, po edhe maqedonësit që kanë arkalu të mënatë shqiptarë, kanë qenë ka lojtarët më të mirë të atyre skuadrave që kanë qenë. Atë moshtë madhe. Por, sigurisht ka ardhur një pikuri. Dhe duke arë në Shqipëri, unë mendoj që cilësinë që kanë pasur individuale, duke parë përgatitjen e skuadrave shqiptare, taktikën e skuadrave shqiptare, janë përshtatur shumë mirë. Por nga ana cilësisë, unë këtë debat e kam bërë në mediat shqiptare, se s'ma kanë pranuar këtë, dhe kam thonë, keni gabim, cilësia individuale lojtarëve në kampionatin e Maqedonisë është më e lartë se në Shqipëri. Shqipëri ka edukat më ndryshe të taktikës, më njoftje më të thellë të taktikës, disiplinë më të madhe të taktikës, kurse cilësi individuale nuk ka Izair Ermin, nuk ka pas Ju, nuk ka pas Cucul, nuk ka pas Agim Ibrahim, nuk ka pas Buba që ka shku tash, edhe pse është i ri akoma s'ka dhënë maksimumin, po ne e dim kush është. Profesor të ndërhyj diçka? Realisht me respektin maksimal i kam miq të lidhe me kë. Përmendë lojtar kampion që janë dëshmuar edhe jashtë. Por luftojnë për titull kampion me Vllaznin, me Vlana Dili, po, dhe Smalet, Smaleta marrë gjithë. Lutem. Edhe gjithë kjo plejat futbolistësh që vinë nga Maqedonia, nuk është rastësisht që janë nga më të mirë të kampionatit shqiptar. Kjo tregon që ka cilësi, sepse po nuk ke cilësi, e para unë nuk marr ekipi. As i Partizanit, as i Vllaznisë, as ke Flamurtari që ka qenë Lena në atë kohë, unë kam pas nga më të mirë Lena. 2013. Kështu që këtu është cilësia individuale. Pastaj, po ta kalojmë këtë çështje në cilësi kolektive, taktik kolektive, këtu pastaj fillojmë mund të hapim një çik debat bashk në këtë sens. Po në cilësi jam okay që këtu ka shumë cilësi. Këtu çdo vit mund më çuditsin dalim të djem 3. Ndoshta është edhe kjo që çdo 45 minuta duhet patjetër një djalë i ri të luajë dhe kjo jep shumë prioritet sepse në Shqipëri nuk është kjo. Në Shqipëri po të kenë mundësi marrin 10 lojtar të huaj. Sepse do me dalë kampion, nuk ka lidhje me projekt. Ishte mbrëm debat në Super Sport, po, mas i ka, futbolli shqiptar nuk ka besim, Afizi, nuk ka besim të çunat e ri. Përmendi që të kaluarën ka fatur, por më pas po e sqaroja edhe me Bulku, një gjë që mbeti për të sqaruar në një tjetër emision, se pastaj nuk i quen si shtetas të Maqedonisë, ka një dalim, ajo është një interes nacional që Maqedonisë i ka bërë mirë, sepse prekur është kjo regull, Maqedonia ishte... E preka ti dhe të një gjallë, është shumë e vërtet. Në Shqipëri ndoshta dikujt mund t'i vje keqë, për shumë Kuksi që pretendon dali çdo vit kampion ulli 1 milion euro, Partizani që do dali kampion ulli 1 milion euro, Korça që ka qenë gjithmonë kampion ka ulli 1 milion e gjysë euro, Tirana e tjetri, por nuk ka përfitu gjë nga triq. Dhe me dhënë, shumë pak tri kanë lujt, dhe ato që kanë lujt, 3, 19, 20, 21, kanë luajtur ato ekipe që s'kan pas mundësi financiare për të bërë blerje. Se kush ka pas mundësi për shkak të paske Kuksi? Nuk kisha asnjë tri. Më i riu ka qenë Sidrit Buri që ishte rezerva e Izos edhe Peropiç, që ishte 23 vjeç, më i riu. Edhe ai kosto të ri. Sa feti do me dal kampion?
Do patjetër kam. Shkëndija ke 16 vjeçar që të ka bërë 5 gole në 16 ndeshje. Po, është jo komplete. Është Dashamir Lezi, është lojtar që un kam besimin që me punë shumë do arrit të jetë lart akoma. Biologjikisht është si 19-20 vjeç, sepse ka dy momente që duhet i ndajmë, sepse mund të jesh 16 vjeç por nuk je i zhvilluar. Edhe je akoma nën zhvillim. Po ka dhe djemësi e lezi që biologjikisht duhet stërvitin si për ujë zet. Kështu i nda bota sot në zhvillimin nga ana shkencore dhe përgatitjes fizike. Pa është fiziku, s'ke çka i bën. Kështu që e ka kalu këtë cakun e moshës, tash i duhet caku i përshtatjes. Me lojën, me taktikën, me pozicionin, me filozofinë. Sepse si duhet lush, si luhet në fazë mbrojtje, si luhet në fazë sulm, si luhet në tranzicion. Këto janë gjëra që duhet i mësoj, që nëse nesër ka fat të shkojnë nga ky kampionat, në një kampionat më elitar, ti ke të mësuar këtë gjëra. Se një nga antikapin që kemi ne, edhe ju, po edhe ne në Shqipëri, që fillojmë me mësojmë taktikën 20 vjeç, ndërkohë bota i mbaroi që 14 vjeç. Ky është antikap shumë i madh. Dhe tash i merru me vonesë me kështu që janë ngropat në vaj, ato që duhet i mushim. Edhe uroj që dashi, por mos djalë. Luante një 16 vjeçar në Shqipëri në një ekip e absolutisht është shumë e vështirë. Personalisht. Erdan, më ndërpro profesori, më erët kur thash nuk i rivalizojmë dot Shqipërisë me infrastrukturë, me drita, me ndeshje, edhe me emisione sportive, por larg qëndrojmë të paktën me Shkëndijën. Në aspekt kur flasim për rrogën, ndoshta mund të na xhelozojnë nëse na dëgjojnë në këtë moment që Shkëndija ka 0-0-0 të pastruar gjithçka centin e fundit. Për Shqipëri besoj që ndoshta edhe do fitonin lakmi, qoftë edhe skuadrat që luftojnë për titull, sepse informacionet e fundit flasin që vënohen shumë. 3 e plus më shumë muaj. Është problem sistemi atë që bankat punojnë bon. Ti në Shqipëri edhe unë fillim e pa ta kuptu që edhe kur merresh vesh, klubi ose drejtori klubit e din që ti nuk di mash edhe 3 rrogët e fundit 4. Edhe ti e merr çmimin për shembull dhe ke 30.000 euro, merresh vesh për 40.000, s'ka problem. Ata e din që të fundit nuk i merr. Edhe ajo është fatkeqësi. Mirë, pse sa është problem të merresh vesh prej fillim me 30.000? Të paktën që ta quajmë se profesori e lidhi edhe shumë bukur e lidhi, kjo është nuk është vetëm dil luaj në fush, kjo është edhe një punë psiqike. Po ti je rehat o vlla, kam marr gjithçka. Ti e bind me 40.000 që mos shkohet që tërkund. Vjen te ti. Po pse duhet gënjej? Po nuk është edhe gënjesht, nuk mund të gënjesh për pa. Në Shqipëri thonë mashtrim, s'është gënjesht. Si jo. Këta janë gjëra që ndodhin botën tonë. Profesor, po duhet ndalojmë. Nuk është normale. Sepse ju ikën lojtarët gjithë në Kosovë. Është po sigurisht do ikin. Edhe do vazhdojnë të ikin nëse do vazhdojnë me këtë ritëm. Kush janë ekipet serioze në Shqipëri që i paguajnë rrogat? Okej, siç kanë Partizani këto vitet e fundit. Gjithë lojtarët për momentin më të mirë sot janë në Partizan. Do jo rastisht pa Mercato. Kush janë për titull? Ti shiko, ekipet, ti bëj vetëm një lidhje në Shqipëri, nëse do të shikosh ekipet kush janë për titull, janë ekipet që për momentin janë okay nga ana financiare dhe janë korrekt nga ana financiare. Ato janë garë për titull. Mund të jetë edhe Kuksi, që ka qenë 7 vjet rresht pretendent, kampion, nën kampion, vendi 2, vendi 3, kup, superkup. Nuk është mirë tani, ka problemet e veta. A nuk ka ekipi besim ke vetja? A presidenti ka situatë tjetër? Kështu që kshu lëvizin. Por gjithmonë Shqipëri është kush do dalë kampion, është okay. Kush do dalë kampion, ka problem. Unë e kisha propozuar ose siç e bëjnë në shtetet evropiane. Fillim të vitit i fut sa e ke rrogat, sa e ke buxhetin, ka vite që kërkohet kjo, po futin banka ata, po të tjera ti ke premje, s'ke premje. Nëse don bësh futboll shëndosh, që pastaj mos vije fundi vitit dhe të presë cila skuadër kush do merr telefon, kush do japë më shumë për këta 3 pikë. Edhe ajo është një ndër problematikat e futbollit shqiptar. Shqiptarët që fatkeqësisht po e ndjek edhe futbolli kosovar, avash edhe futbolli këtu tek ne. Do të thonë, të rëmbëllaksojmë, tha profi, gjërat e mira që kemi këtu, me gjërat e mira në Shqipëri sigurisht do ishin më lart. Por ne kur e ke njërën se ke tjetrën dhe kjo bën një ne fatkeqësisht i marrim ato negativitetet edhe i për cielin. Mund t'ja dalin kështu si ja del filan. Atë dhe nuk paguën si duhet, ta bëjmë edhe ne ta provojmë. Profesor, kam dy pyetje. Kam edhe shumë tjera, po dy thash në radhë. E para më ke thënë do doje që emisioni të ishte live dhe të kishte edhe të lidhen shikues, të kishte pyetje.
Pse, e ndjen nevojnë që do të komunikosh tash? Jo, nuk është çështje se duhet të komunikoj. Unë jam gatoj që jam i drejtë për drejtë. Dëshiroj që edhe njerëzit, tifozët e Shkëndijës, sidomos Shkëndijës, të jenë drejtë për drejtë. Është më korrekt, është më reale. U a jep mundësinë ja kumke? Sepse dje për shkakun një çum nga ballistët merrnim takoj sa bëjmë foto profe tha po. Edhe të kërkoj falje se të kom shajto ko. Faleminderit. Kështu që ai gjëra normale edhe këto. Por kur kalohet caku, besoj nuk është normal. Edhe mbi të gjitha, kur kalohet caku dhe nuk janë ato që janë dukshëm, por janë të, me maskë, atë ndoshta ai që ka dhënë maskën aty që shan, mund të jetë njëri që ka pi kafe me mua dhe më ka thonë bravo. Pastaj ka vënë maskën, ka thonë ky çuni keq, ky duhet ikë. Kjo nuk është njerëzore dhe në shqiptarët, të paktën e shqiptarët për tre virtyte na jep bota. Bujari, mik, pritje, besë. Nëse një nga këto treja nuk i kemi, mund të quhemi kinez, izraelit, çifut, nuk e di, vetëm shqiptar quhemi. Kështu që më mirë përball, nuk e duam gjokën sepse ka ndryshuar futbollin në Shkëndi. Okej. Okay. Hajde të flasim. Kush është ndryshimi? Unë mendoj që kam sjellë një kulturë ndryshe. Ço do të thotë? Me kulturën e futbollit të Shkëndijës, që luaj vetëm fasul dhe ishte okay, por edhe me cilësinë që kishte brenda, unë solla vetëm ekuilibrat në skuadrë. Që skuadrat përshtatet në çdo moment, në çdo zonë të fushës. Fitohet edhe 1-0 donjëherë. Jo, nuk është çështje fitohet 1-0, se ne mund të fitosh edhe 1-0 edhe me Cristiano Ronaldo në Messin bashkë, po mund të fitosh edhe 10-0, nuk është ky qëllimi. Qëllimi është të mësojmë një filozofi loje dhe dim të sillemi. Kur e kemi topin, kurse kemi topin, në ku sillemi, në si do sillemi taktikisht në çdo zonë fushës. Si ndryshojmë lojën në momentin që kemi topin, si ndryshojmë lojën çfarë kemi kur s'kemi topin. Dhe sot un jam i lumtur te stafi im, që edhe Dashi që është 16 vjeç, e di çfarë filozofi e lojë kemi ne. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që skuadra ditë sillet në fushë. Dhe nuk është se un kam sjell futboll italian, kinez, holandez, thjesht kam vënë ekuilibrat. Se sot gjithë bota ka dy faza që thot. E para thot, kur s'kam topin, mbrojtja fillon ke sulmusi, këtë e thot bota moderne e futbollit. Dhe e dyta, kur kam topin, sulmusi im është portieri. Dhe ne nuk mund të shpikim më shumë se çka kanë shpik ato. Ne thjesht duhet mësojmë prej atyre dhe ta adaptojmë ke skuadra jonë. Dhe kjo është e kulturë që un kam thënë ke Shkëndija, thjesht që dim të sillemi në fushë në zona ndryshme të fushës. Kaq. Shkëndija ka luajë shumë bukur futboll, ka krijuar shumë raste, ka krijuar shumë gola, ka psuar shumë gola. Po pse mos ta ndryshojmë kur kemi këtë cilësi dhe këtë mentalitet, ta bëjmë më europian, më modern. Te ke fundit ti trajneri dhe jo, po kjo është ajo që po kërkon bota sot. E kuptoj. Dhe për këtë arsye unë mendoj që do ishte shumë e ndershme, shumë e mirë që edhe ato djem apo njerëz që janë botë sportit. Shumë bukur të vinë këne dhe të flasim. Unë jam i hap, as kam asnjë problem, nuk kam asnjë shenjë inferioriteti, diskutoj me dikë dhe ti mësoj për atë. Kam 21 vjet që merrem me futboll, kam filluar sa 9 vjeç trajner futbolli. Kemi shkuar mbi shumë herë nëpër trajnime nga Europa, gjithmonë kemi dalë atje para në sallë, kemi fol, na kanë vlerësuar, na kanë thonë këtu e ke mirë, këtu e ke gabim, kena mësu, kemi marr atë që kemi shku, kemi e këthy prap, jemi mundu ta transmitojmë ke ekipe tona. Kjo botë është e hapur, por duhet jetë e hapur pozitivisht. Ambicia, po nuk pati njeri u ambicia, nuk shko do të larkë, por pozitive, jo negative. Dhe në qovë se me do flasim për Shkëndin, Shkëndia duhet jetë i diçka hermetike, ku dhe njerëzit, kur ta diskutojmë pozitivitet, pse është Shkëndia. Që është ja set komtarë për gjithne. Por në qovë se me do të asheshim Shkëndin rrugve, se nuk shite gjoka, as kresia, as fatoni, që merësh me shtypin. Shite Shkëndia. Dhe pastaj do forkojmë barbun ato që se duan Shkëndijë dhe thonë shive çapo shqiptari për shqiptarin. Domthonë, kjo është që hajde të flasim. Edhe ato që janë botë sporti, hajde me valla. Çfarë s'pëlqen ty? Nuk flas. Pse e kanë bërë këtë? Dhe u ma thoni si ta bëj. Edhe hajde të argumentojmë. Po, hajde argumentojmë, është shumë më e ndershme. Se sa tulem këtu dhe të vetëm gishtin, punojmë vetëm me gisht. Jo më duhet të punojmë me mendje. Pastaj gishti i fundit. A kupton si ide? Kjo është janë ca gjëra që sigurisht nuk mundet t'i rregullojmë sepse ne jemi kështu. Në bota e jonë e futbollit, Luka Bertaru, një nga lektorët më të mirë të Koveçanës, Gianni Leali, ka thonë, ju lutem, ka thonë, në San Siro, thonë, në tribunën që është pi 5.000-6.000 njerëz, janë gjithë specialista futbollit. Ju mu su merëni me tribunën, merëni me fushën. Në 2003-shën e ka thonë, kërë kemi qenë Koveçanë. Dhe me thonë, unë e kuptoj këtë punë, sepse futbollit sot është që e shafin miljarda, dhe gjithë këto japin mëndë. Ka shumë analistë tutene? Nuk e di.
Ti do të adish më mirë se e i shtypit, po. Mendoj që ka. Ta shumë një pjesë juve. Rëdan, në base kjo që po flasim me profesor Destin, ka të bëj pak edhe matë që the më herët kur more litarë qove në aspekt cilësis, dhe the që puna, ndoshta taktika, ndoshta më shumë punohet në një aspekt strategjik. Pse në mungon kjo, së është e fështirë, apo a ndjenë se është nevoja për të shtuar dozën e adaptimit në këtë drejtim, apo të avansimit, të jemi pak më, okej, okay, e kemi një gjëtë mirë, të shtojmë edhe të cazëra tjera. Mungon kjo të ne? Ne kemi diskutuar shpesh edhe me ty, duke filluar prej medjeve. Ti e, jo se e ti, po ti e i vetmi që e mba futbolin gjallë. Nëse mbyllët edhe emisioni jëtë, në Maqedoni është fatkeqësi, gjithë shpallet kampioni, është qëtësi e madhe, Twitter, media, Facebook, kush e bënë po. Që i bënë. A që flitet ma shumë se në vendin tanë. Imaginat kishtë dalë një skuadër tjetër kampion. Do më lidheshim këtu, do e blokonim, se ka po është tjetër tjetër protejët. Dhe të lexosh mesajët, sa bërë i shkëndia 3-1 pre Kuvini? Së qërish po të kolegë, Shqipëri dhe Kosovë. Dhe po flasë për emisionet fuqishme. Po flasë për pa ofenduar askënd, sepse se cili është i rëndësishëm, nuk po flasë për portale. Po flasë për televizionë me nam. Dhe mbrom, profesor Nesti dhe Enzo Bitullaj ishin në Super Sport. Ta shi në gjithë edhim kush është platforma digital. Na mungojnë shumë ato gjëra, na mungojnë, shpresojnë për ndryshim. Sa më shpejt që të ngrihet edhe futbolli është në një farë një gjumë. Ka kapluar edhe del pandemia, kampion, si kur pandemia, ja vendojnë pandemia edhe unë ka pakun. E ti kush është më e mira, se kjo është një problemi që të preket jo shumë e vërtet këtu në Maqedoni, që unë shoh vetëm një studio. Sa më shumë studio të kishte në Maqedoni, aq më shumë njerëz që e njohin futbollin, që janë qenë sportista, që kanë qenë trajner. Ky ka problem me musafir, ka problem. Qartë, të dalin në studio në Shqipëri ka kalu kjo problemi që unë të shaj ty nga mrapa. Jo, unë dal në studio dhe më ke argumente, si ke argumente. Që unë mendoj që Artani ka gabu. Pse ka gabu taktikisht në këtë fazë, në këtë fazë, në fazë. Dhe unë mendoj kështu. Dhe në momentin që studiot në Maqedoni të dalin këto njerëz që kanë qenë futbollista, sepse shiko, nuk është vetëm çështja çfarë ke luajti me këmbë. Puna është në futboll duhet të fillosh ta mendosh me kokë. Pjesa këmbëve është ok, faleminderit, e kam haruar çështën. Puna është çfarë mendon nga pjesa sipër me tash. Si e kupton ti, si e studion ti dhe sa më shumë njerëz dalin. Ku është futbolli? Sa më shumë njerëz të sportit dalin dhe fillojnë të argumentuar gjërat. Po, edhe live është më mirë, është më e ndershme. Në Shqipëri ka njerëz që janë, ne i themi opozit. Pse? Sa ai gjithkohës është kritik. Po e ka mendimin e vet. Po jo, në, këtu ka edhe një gjë tjetër që po e flas. Ma jo nuk është personale, profesor. Unë atje bën fatoni. Unë mendoj që profesor Nesti këtë gjë mendoj unë, patjetër e bëre gabim, do thotë që unë jam hidhruar me të. Do të shohemi ne dhe dalim jashtë hidhruar. Një nga problemet ose një nga gjërat më unë e them pozitive që kam me këtë kuriozitet e re, se këto janë kuriozitete e re që kanë ardhur shumë pak para meje, ë që quhen grup pune. Dhe ne ulemi, edhe pse nuk janë botë sportit, ulemi dhe rim në mbledhje, ti e di shumë mirë, 2 orë dhe 3 orë. Dhe ato i japin, bëjnë analizën si mas këndë vështrimit vetë. Dhe unë jam i detyruar që ti argumentoj që kjo kështu, edhe pse nuk kemi të një fushë, po ka argument, dhe kur ka argument, pavarësisht se mundet këtë debat, po është debat që ja vlen. Konstruktiv. Kur është logjika. Ka logjikë. E kupton, dhe kjo mu më vjen shumë mirë dhe them që qofse kemi një armët e suksesit që kemi shkuar shumë mirë, ka qenë se gjithë kemi qenë të përzim të hapur. Pozitivisht për bëj punë. Me të mi, a ka të këshia, po puna ka gjithmonë të këshia, mos, të shi, si bëjmë do të gjitha me sus. Patoni në fillim e potencoj, thë na kritikon e rtoni. Po pa tjene, rtoni do të kritikoj, se thëm, nëse është e zes, mund t'i thëm e bardë, profesor. Është normal. Edhe një jetën e përdiqme, jo vetëm futbol. Unë vetëm një problem. Dhe mua kjo më bën mirë. Unë kam vetëm një problem. Ti nuk flas ti përmisohesh. Shiko, unë kam vetëm një defekt që e kuptoj vetes, kur lukëm të era shqiptare, sido që të lukë, unë nuk e shaj dot. Këta e kam defekt. Unë nuk e shoh kur lukëm të era shqiptare. Një pozitive, dikon. Dhe kur shkojnë në për studi, e them, sot nuk flasin specialist. Flas si shqiptar tifos. Këta nuk e bëj dot. Po mirë, te nuk e bëj. Te kam defekt. E heq veten nga mundësia një ditë të jesh trajneri i ekipit kombëtar. Jo, unë nuk e heq veten sepse unë po punoj, po sakrifikoj për të arritur sa më shumë suksese që të bind presidentin e federatës që nesër në të ardhme, mendoj që kemi kohë akoma, pse edhe ne mos ta provojmë të jemi trajner kombëtarës. Po puna e trajnerit në fund, luksi më i madh dhe që shija mbi tort për çdo trajner është trajneri kombëtar zonë vet. Po si ishte Panucci, është gjithçka e mundshme.
Sa e bukur. Pa, tani prej ligës treta, ku ishte ai trener? Dikon. Nuk është jo, ku shkojnë? Mos mund të jash, nuk mund ta ulim. S'mund të jash profesorat detyrat ta udhëheqin i kombëtare. S'ka absolutisht. Janë gjëra tranzicione që bëhen. Do të gjëra pakas të. Dy pyetje që bëj sa herë. Një kret ku ka qenë trener? Qartë. Edhe ku shkoi? Hajde nuk ishte fat te kombëtare, po pastaj boni çuditëra me gjithë skuadrat. Bruno Akrapovic, për cilin kam patur edhe unë dyshimet e mia, ishte trajner në Gibraltar dhe quanin, por po bën mirë në Bullgari. Ba. Me Lokomotiv Plovdiv e mori ekipin më i trofeshëm CSKA Sofia, por mendon është duke bërë punë të mirë tash i duhet ndarë. Mbasa që është përshtatur. Ishte edhe Kroaci im duke të ka vazhduar. Është ishte por Kroaci. Po thema më çfarë thash në fillim, që puna e trajnerit, dështimi dhe suksesi është një di aq e holl sa nuk e kupton kur je këtu cilë do të ka kokën po sepse nuk mundet as i trajner në botë çim kush është më i suksesshëm me trofe është Guardiola, Mourinho dhe nuk e di kush tjetër që ka më shumë trofe. Dhe ato vetë nuk thonë dot që jemi më të mirë në botë. Pse? Sepse duhet që çdo vit marrin Champions League-n, kampionatin, kupën së botë çdo vit. S'bëhet se s'bëhet, nuk arrihet. Nuk arrihet. Qartë. Është edhe situata financiare që trajnerët stresohen shumë tek ne. Se do të balansojnë mes asaj. Po të falë kampionat shqiptar me Maqedoni. Lojtar të pakënaqshëm ti duhet të balansosh. S'ka marr rrok. Pastaj kur i kujtohet unë i them çdo herë edhe shokëve. Firmos por si Mourinho, klauzol. Nëse unë nuk i arri objektivat do iki vet. No. Po nëse i arri objektivat ti do më shpërblesh mua. Po. Jo kur ti kujtohet në Shqipëri është ajo si zakon. Hiqe, hiqe, hiqe edhe të shkupi. Hiqe një, hiqe dy, hiqe u bë tepër. U bë tepër. Profesor, ke patur punë më herët me shqiptar apo edhe maqedonas nga vendi jon, dhe ke patur një pasqyrë në kokën tënde se si është Maqedonia shqiptare. Çka ka ndryshuar në raport 2 vite? Në çfarë sensi? Në karakter, ne na shqiptarë më punë gjakun na vlon. Ne gjakun tonë, unë mendoj që ne shqiptarët gjakun e kemi me shpejtësinë e Ferrarit. Gjithkohë jemi shpejt. Nuk kemi pauza ne. Ne çdo gjë e dum shpejt, dalim kampion mëna javës, fitojmë çdo ditë, bëjmë gjysmë sezon dalim kampion. Po, nuk kam ndryshuar gusht të fator dalim kampion. Sa pretendent ka Kosovë dhe në Shqipëri? 8, prej 10 skuadrave 8 janë për titull, vetëm 1 apo 2 për mbi 8. Kjo është në adalon dom. Pjesën e tabelës. Kështu që nuk kemi ndryshim, jemi isaj. Nga ajo që ke patur si opinion dhe kjo që tashmë jeton një kohë në Tetov është njësoj. Shisoj sa ai ka sa me flamurtarin. Shikoj, unë kam qenë 2 vjet trajner flamurtarit. Në Vlorë është gati e i njëjti mentalitet si në Tetovë. Edhe ngjyrat janë. Edhe ngjyrat pa llogarit bluzën. Edhe Vlora gjithë. Tetovës i mungon deti. Fal, po i mungon. Dhe gjithë janë tifozë me Barcelonën, si këtu. Kështu që pas kanë faj ata. Kështu ai ka rrafa ato, ata e kanë rrafa Barcelonën. Kështu që domethënë është i njëjti mentalitet. Është i njëjti. I gjak kemi më o. E kuptoj prof. Dal nga dal shkojmë për shkëndijen ka fundi them më herët që o kemi punuar, o dash të paktën kohë, të arrim në këtë nivel, ndryshimi i strategjisë të pronarëve kryesisë, dhe gjithë këto gjëra, ja dje fiton titullin e kampionit dhe e the, e paralajmërove edhe dje edhe sot që qëllimi është edhe këta ndeshje edhe më pas përgatitet të kërkohet një nivel sa më i mirë për Kupat e Europës. Nga kjo që mendon në këtë moment, për çka është e gatshme kjo shkëndi, apo ken plan për mos u hyrë në bord shikuesve, a do forcohet shkëndija, a do jetë më e fortë, çka mund të arrijë ky ekip? Atëherë. Duhet me qenë të ndershëm edhe të sinqertë për të kuptuar diçka. Shkëndija sot se çdo gjë ndërtohet mbas të një buxheti. Edhe në shtëpi kur marrim rrogën, burë e gru, mendojmë që kemi këtë buxhet dhe do harxojmë kaq. Më shumë se përballojmë dot. Sot kemi këtë buxhet që kemi ndërtuar këtë skuadrë. Dhe kjo çatia e shtëpisë. Këtu. Dhe kemi ndërtuar skuadrën që brenda kemi cilësi. Sigurisht që sa më shumë cilësi, aq më mirë është, po sa më shumë cilësi, aq më shumë kushton. Shkon çatia më lart. Kështu që unë mendoj që kjo është një skuadër që ne e kemi projektuar për një vit. Dhe duke projektuar për një vit, kjo skuadër po fillon po merr ngjyrë dhe po mëson çdo gjë të njëri tjetrit. Dhe grupi çdo ditë më shumë po forcohet. Edhe ardhet e reja që kemi bërë tani në janar, të tre, janë gati duke u... Kanë hyrë në organikën e skuadrës. Do të thonë, ndoshta Igori është pak më larg,
edhe mentalitet brazilian, edhe ndryshe. Kurse dy tradicionet e fundit po vjen dhe po ambientohet. Kështu që ne do t'i presim to deri në fund tani. Dhe mendoj që ne kemi ndërtuar skuadrën dhe nuk mundemi dot këtë skuadrë që kemi ndërtuar me mund deri më sot. Dhe gjithçka është ndërtuar në bazë të shpirtit të skuadrës, të grupit të skuadrës, të dhënjes maksimumit të skuadrës. Tani ne në një ditë bukur dhe me një eufori që ne dolëm kampion dhe o burra, o pa, tani cilën gjithë ato lojtarë të tjerë, çfarë do bëjmë? E para, kush më garanton mua që edhe Cristiano Ronaldo ta sjellë në qershor, ai me 7 korrik do mbojë namin mua, do fitoj dy neshet e Champions League-s. Ma garanton dot kushte? Unë profesionalisht nuk e garantoj dot. Do të ndihmonte për garancë dhe kështu që vetëm koha. Koha e përshtatjes i çdo lojtarit sa do cilësor të jetë, ka një kohë përshtatje që sporti i futbolli e njeftë. Dhe askush nuk i kalon dot këtë etapë. Edhe Maqedonia, kështu që ne kemi ndërtuar këtë skuadër dhe kjo skuadër un kam bindjen që edhe me pak fat, dhe me shumë punë, dhe me shumë djersë, mundet të shkojmë të realizojmë objektivat që kemi marrë, që është misioni numër 2, se misioni numër 1 ishte të shpallëshim kampion. Që është misioni numër 2. Kështu që nuk duhet të kalojmë në eufori dhe të themi dum letar. Më thoni ju, ndër vitet që i keni dalë kampion, çdo vit që i keni dalë kampion, sa letar keni ndru, edhe cilësor? Dhe çfarë keni zgjidh? Mirë keni heqë sot, po jeni rikthyer mbas 2 vjetësh, amon hajde prap. Po ti aty e kishe. Dhe kjo nga ana profesionale nuk është sakt. Nga ana e strategjisë të një klubit europian, siç është Shkëndija, nuk është sakt. Kështu që ne po ndërtojmë një grup ku edhe bota që studion futbollin thot duhen kaq orë për të ndërtuar një grup, ne po e kalojmë të orë dhe grupi po vjen dhe po shëndoshet. Si mund ta prishim këtë grup që mezi e kemi ndërtuar? Unë personalisht i kam kërkuar kryesisë që falenderoj shumë për këtë grup që më keni kriju dhe jam okay. A, në qovë se deri në i moment caktum, dikush, se ne kemi shumë pak që në marrojnë tani kontratën, po shumë pak sepse gjithë tirat janë 2+1. Mund të thotë që deri këtu jam me ju, edhe nuk du të rinovoj më. Kështë gjithë tjetër. Kjo është tjetër qështja. A? Kurse, për grupin nuk e gacmoj sepse nuk mund të bëj këtë gabim, dhe nuk mund të fus edhe Shkëndin në një qosë së kakë. Unë si trajner. Dhe unë mendoj që edhe kryesia ja kam çuar këtë letër me shkrim dhe më kanë thonë jemi okay. Sepse një trajner tjetër tani me këtë eufori mund t'i thotë që këto që kam tani që punova e vit nuk i du më si 10 tjerë. Nuk funksionon. Në qartë. Kështu që unë mendoj që jemi okay. Shpresoj të jetë ashtu, por mos u hirë në hak, kalem me kontributet nga ndeshjet tjera të xhiros së 29. FC Shkupi ka regjistruar fitoren e tretë radhazi në elitën e futbollit vendor pasi të djelen Mundi Rabotniçkin me rezultatin 2-0. Pjesa e parë e takimit u mbyll me rjeta të paprekura edhe përkundër faktit që u krijuan disa raste për të shënuar. Sfida u zhbllokua në minutën e 79 kur Alvarez harkon nga e majta, ndërsa Cvetanovski shënon me kokë për e përsi 1-0 të vendasve. 3 minuta para fundit, Iseni shfrytëzon një dalje të gabuar të Jankovit, duke shënuar nga distanca për fitore 2-0 të Shkupit. Me këtë triumf, Shkupi konsolidon pozitën e dytë në renditje me 55 pikë të grumbulluara, ndërsa Rabotniçki dalet në vendin e 5 me 41 pikë. Si Leksi ka mundur Akademia Pandevin me rezultatin 3-2 në ndeshjen e xhiros së 29 në ligën e parë të futbollit të Maqedonisë së Veriut. Zhbllokimi i rezultatit erdhi në minutën e 16 kur Tanturovski shënon për e përsi 1-0 të vendasve. Si Leksi nuk u ndal me kaq pasi 6 minuta më vonë Manasievski me një goditje të sakt brenda zonës ngriti e përsi në 2-0. Në minutën e 74, vendasit organizon një aksion të bukur, të cilin e shëndron në gol Gjorgjiev për rezultatin 3-0. Deri në fund, miq të arritën që të ngushtojnë diferencen me golat e Radeskit dhe Dimoskit, miro po nuk arritën që të evitojnë humbjen. Vardari më në fund ka gjetur fitorin e parë në gjysmë sezonin pranverur, pasi në fundjavë mundi Bellasicën me rezultatin minimal 1-0.
Goli vetëm i takimit i cili në fund rezultoi vendimtar në fitoren e vendasve u shënua nga Krstevski në minutën e 28. Edhe për kundër këti triumfi, Vardari rezikon në rënjën nga Elita pasi renditet e parafundit me 31 pik, ndërsa Bellasica mban pozitën e fundit me vetëm 17 pik të grumbulluara. Gara për vendin e tretë në elitën e futbollit vendor bëhet edhe më interesante pasi këtë të diele Struga Trim Lum mundi Makedonia Gjorgje Petrovin me rezultatin 3-2 në një ndeshje e cila dhuroi shumë emocione. Zhbllokimi i rezultatit erdhi në minutën e 38 kur Rapson Da Silva tregoti sakt nga penaltia duke shënuar përepërsi 1-0 të vendasve. Fundi i takimit rezultoi dritërues pasi në harkun e 13 minutave u shënuan 4 gola. Fillimisht, Alti Parmakovski në minutën e 83 barazoi shifrat në 1-1 nga pika e bardhë, ndërsa në të 90-ën Bosančić shënon gol të bukur nga gjuajtja e lirë për e përsi 2-1 të Strugës. Reagimi i vendasve ishte i mënjëhershëm pasi 2 minuta më vonë Aleksovski prodhoi një perlë duke barazuar shifrat në 2-2. Kur mendohej se takimi do të përfundonte pafitues, në minutën e fundit të shtesave, arbitri kryesor sërish akordon penalti për Struganët, të cilën në gole konverton për herë të dytë Alti Parmakovski për fitore senzacionale 3-2 të Strugës. Pelisteri ka gjetur rrugën e fitores pasi të djelen triumfojnë dhe i Renovës me rezultatin minimal 1-0. Goli vetëm i cili vullosi fatin e takimit të shënua në minutën e 24, kur Gudiabi zhvillon një solo aksion të bukur, duke shënuar për fitore 1-0 të Pelisterit. Ndeshjen e radhës, Pelisteri e luan të mërkurën si mysafir ndaj Makedonia Gjorgje Petrovit, ndërsa Renova do të përballet me Akademia Pandevin. Mi parë ndeshje tjera e tanë shkurt, sepse jemi në minutat e fundit të cekim. Mendoj që në Gjorgje Petrov ishte jo sfida më interesante që solli më shumë emocion. Ishte shumë ndeshje e bukur, Struga ka luajtur perfekt. Tamam ashtu ndeshje që është model edhe, për kampionatin. Edhe shumë ndeshje të fundit, Struga ka befasuar pozitivisht tem të drejtën. Quna tri, po luajnë futbol të mirë, po vrapojnë, edhe deri minutën e fundit e kërkunat... E gjashta e kohë shtesë, ka qenë goli për 3. Ishte interesant se tani Gjorgja rizikon. Kjo është ajo që them reklam e kampionatet, a prof... Kësilloj ndeshje më shumë duhet këtë kampionat. Kjo i duhet, të fiton ekipin ndjekës, skuadra në vënd 3 që ka 4 pikë për para, në shpit vetë, me një gol në minutën 96, dhe i shkon një pikë afër, duke hapur në 4 gjyrot e fundit një luft në kushte kur ju jeni fajtori kryesor që u mbyll gara për titull, të ketë pak garë, është reklam për kampionatin. Për ty si gazetar u mirë, po ta pyesësh ne themi ta marrim shtator. Ta fillojmë ta marrim shtator. Unë sot të jam gazetar. Jemi ndarë. E bëm ndarjen. Sepse kur po pyetesh edhe kolegët tu në Shqipëri kur janë këto tani si është kampionati shqiptar, i thu si do ta bëjmë? Inshallah thonë dalin gjithë barazim që kemi javës tjetër për produktin që të flasim. E kupton ta shtyn sa më shumë. Edhe po them edhe ja bën zorra javën e ardhshme u flas për vendin e tretë. Kështu që ti vazhdo, inshallah Struga kalon vendet, shkon në vend tretë, pse jo? Tre ekipe shqiptare, besoj që krejtësim më të madhe nuk do ketë. E bukur që gara artan këtë vit për të parë, në qoftë se u pa që Shkëndija është më lart, por për herë të parë në histori po ndodh Shkëndija Shkupi garojnë për titull. Sa e bukur kur e ndëgjojnë në Shqipëri, në Kosovë, gjithandaj. Ishte e bukur deri kur gjysmë sezonit. Po dhe kështu si duket. Ata të ishin serioz pretendent për titull, nuk do ishin sulmuesin më të mirë apo jo? Ti e heq lojtarin që ti ka bërë 15 gole. 16. 16 gole. Se ti mendoj që po të ishte dhe ai do kishte probleme, prap? Jo, do ishte pak më interesant kampionati. Jo, po flet për ambicjet e jo, shumë. Jo, s'ka vëmë, po flet për ambicjet e mia. Si klub, si klub, si tifozëri, ti ju jep shpresa të rëndësishme. Ti ju e dini që futbolli mbi të gjitha do të mbietosh, po është. Do të mbietosh, po mund të gjesh rrugdalë, ai ndoshta do i bonte 30 do shkonte për 1 milion e gjys. Edhe unë jam dakord me atë, por nuk bëhet fjalë se u shiti 100 mijë euro, u po fjala se u shiti 1 milion euro. Diferenca shumë e madhe. Ka ikë dikon 700 mijë euro. Nuk ka rëndësi, por është diferenca që me 700 mijë euro Shkupi mund ta mbajë ekipin 2 vjet ose 1 vit shumë mirë. Kështu që janë ca diferenca. Jo, unë e kam ide. Nëse ajo ka qenë pika e fundit për ta mbajtur, dakor. E kam ide, mos i thuaj ti tifozërisë se ne pretendojmë titullin. Aty e kam. Nëse ato mendojnë që duke dhënë atë lojtar, po bëjun politik nga jashtë kotën,
Edhe duke marrë Gjinaldon, dhe diku me këte CV që ka pavarësirë se nuk është kollajt për shtatët. Jo është Gjinaldon, po thash, ne thamë edhe Cristiano Ronaldo. Kampionati Maqedonisë nga jashtë, pa e provu, edhe lojtarët e kanë atë problem. Duke shumë kollaj këtu s'ka futbol, po kur futen, atëre i shofim shumë e vështirë. Edhe vështirë të adaptohen. Ti ke viteve të fundit një shkëndi që ka prekur 3 herë play-offin e Liga Europës dhe u eliminua vitin e kaluar, vetëm një vit ishte dështimaj me Dudu Lanç dhe Nome Kalju. Eliminohesh nga Tottenhemi, më herët Vardari eliminohet nga Dinamo Zagreb, luan futbol, eliminohet nga Dinamo Kiev, apo apel i Qipërës, Nikozia. Robotnički ikte larg, nuk është ashtu sa ta themi nga se këtu ka futboll. Unë prandaj them valla që këtu ka. Ka valla se këtu po të ketë fushave profesor. A bravo se ma morë. Po të ketë stadiume. Unë them që rritet cilësia edhe 50%. Ti bësh ndeshjet ora 20. Pas orës policore se besoj nuk do zgjatë kjo ora policore. Mund vesh dy drita të bësh. Tash pandemia gjë tjetër është. Pandemia gjë tjetër. Shohim shkurt rezultatet dhe rënditjen tabelare pas 29 xhirove që edhe matematikisht e kemi të mbyllur garën për titullin e kampionit. Ja ku kemi Sileksi, Akademia Pandev 3-2, 3-1 Shkëndija Borreci, 2-0 Shkupi ka fituar Rabotniçkin, Makedonia Gjorgje Petrov Struga 3-1, 2-3, 1-0 Peristeri Renova dhe 1-0 Vardari Bellasica. Në rënditjen tabelare, Shkëndija me 68 pikë është e para, 13 më shumë se Shkupi i vendit të dytë, 55, 48 pikë ka Makedonia Gjorgje Petrov në vendin e tretë, me njëherë pas tyre me 47 pikë është Struga Trimlum. Rabotniçki i pesti me 41, 38 pikë për Pelisteri në vendin e 6, 34 pikë Akademia Pandev në pozitën 7, Borreci është i teti me 33, 32 pikë si Leksi në vendin e 9, Renova me Vardarin ndajnë pozitën 10 dhe 11 me nga 31 pikë, Bellasica e fundit me 17 pikë, dhe në basë do tje skuadra që do shkojnë në kategorinë e 2 të mërkurën, kemi gjiru në 30 këti edicioni, Akademia Pandev Renova, Bellasica Sileksi, Struga Trimlum Shkupi, Borreci Vardari, Shkëndija është Misafira Rabotniçi dhe Makedonia Gjorgje Petrovi pret skuadrën e Pelisterit. Në basë kemi edhe shumë për të folur, është hera e parë, dhe shtëm të konsumojmë sa më shumë profesor. Këtu më keni. Po, këtë diçka përshtuar, lam pa përmendur diçka, ndonjë dedikim, ndonjë gjë. Dedikimet i bëm dje, para tifozave. Bëm pak edhe analizë sot, sepse dje nuk dëshet përgjigjesh. Frizor, për e... Mundet, Ertan, ti fiton kampionatin, matematikisht, edhe dhe vjen një nga gazetarët në të mirë Maqedonisë, thot profesor, pse në minutën e 30 ekipi pati këtë rënë, thashë Donalesh, festojmë sot apo bëjmë analizën? A kisha mirë, a kisha keq? Duhet deri në fund profesionist. Kjo e kanë rregull, profesor. A, do të thonë. Të dishim ok. Të dishim. Të dishim ok. Falenderoj profesor që ndajte gol për çelë sport. Të mftuat dhe ishte kënaqësi shumë e madhe. Ertan, falenderoj që gjithmonë je këtu pranësh. Faleminderit, ishte kënaqësi. Ju më shikoj ndëruar, ju falenderoj që keni qëndruar në këto minuta bashkë me ne. Besoj që ju kemi sjellur mjaft gjëra me trajnerin kampion me Shkëndijën e Tetovës. Natyrisht uroj që të keni shëndet, ruani njëri tjetrin, pandemia është ende në mesin tonë dhe duke qenë mirë, sigurisht lëm takim javën e ardhshme në të njëjtën kohë, në të njëjtën vend, na tani mirë nga unë.